Melisa tregon detajin që e acaron më shumë tek Andi. Ja si shprehet ajo edhe për këtë vest të ti. Programi i dashurisë është emisioni cili theu rekorde me klikimet e tij gjatë këtij sezoni. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Personazhet të cilët na kanë shoqëruar gjatë kësaj kohe janë akoma më të përfolurit dhe më të simpatizuarit e momentit që numërojnë mirëndjekës në rrjetet sociale. Të gjithë jemi të interesuarit se si do të jetë jeta e tyre jashtë kamerave të emisionit, i cili ju dha atyre një famë dhe një platformë të madhe. Disa prej tyre kanë këtë famë e kanë shfrytzuar për të bërë ëndrat e tyre realitet, duke vazhduar karrierën në televizion qoftë ajo në moderim apo në fushën muzikore. Çifti më i dashur i publikut, Melisa dhe Andi, fansat e tyre gjithmonë duan të jenë të përditësuar me jetën e tyre dhe duan të dinë sa më shumë detaje rreth çiftit, duke i bërë pyetjet nga më të ndryshmet. Së fundmi, Melisa ka postuar një story në Instagramin e saj dhe një fans e kishte pyetur se cila është gjëja që acaron më shumë tek Andi. Përgjigja e Melisës ishte ajo më komikja. Ajo u shpreh se detaji vetëm që ajo nuk pëlqen tek Andi, ose kur janë në shtëpi, ai nuk i jep vëmendje duke luar tur në PlayStation ose me lojra në celular. Gjithsesi, duhet ta mësojmë se për fat të mirë lidhja e tyre duket kaq perfekte dhe shpresojmë që të zgjasë sa më shumë.